Asë pak edhe nga ona geografisë. Mm-hmm. Në moment që ka uj, kuptohet që mund me pasit, sepse jeta njerët vatë prej ujet. Për shembull, një njerë mund të qëndroj 11 ditë pa gjum, po së mund të qëndroj për shembull 2 ditë pa uj. Gjë që të bërë me kuptu që uj është vetë jeta jonë. Edhe unë besoj shumë teoritë që për njëme ka me pasit Mars, sepse ne jemi tu e, që dhe Sueli, ne jemi tu i bo paket shtokës, se jemi tu e ndotë, jemi tu e rritë ozonin, edhe jena tu e rritë ozonin, do jena tu e shkatru, se në tokëve që kam fillu mu shkry akullnajat, në moment që shkry në akullnajat, rritët nivelli detit, këtë rritët nivelli detit, përmbyte në vendet që jenë më ofër, në vendet fushore, në më donë, në besim veç pjesa e maleve. E atër, na me që të zullum, për që mi kështu që jemi të i bëto, këzë me shku në Mars, këna mundësi që Marsit mi aktë vjetë, edhe mu shvendos. Unë e për veti me nëjt, ashtë po flasë kështu si me do shok me një tavolin të pikafe, unë me nëjt, për diri sa investojmë aqë shumë për me kriju jetë në Mars, atër pëse nuk investojmë me mbrojt tokën tonë, me rujt vendin tonë që e njohim, e prekim edhe nga ka falë zotit qëto? Të regaj diçka, buzetin që shëbaja... Qëtë ti, jash zakon shëbaja, buzetin që apë... Imaginu shëmë. Buzetin që apë shëbaja nasë, zdo vjetë, kështë mujtë ketë poverty, që shmi thonë. Fuqin? Jo, është kjo urin. Kështë mujtë me shdu ketë urin botë, me buzetin që apë shëbaja nasë, zdo me thonë, zdo vjetë, ketë uria, në ketë planetin tokë, qa egzistan, kështë mujtë me shdu. Po të regona pak egoiste në është ta për disa, po unë menoj që duhet me kushtu shumë rëndësi tokës tonë, me zhduk këto që po i thojmë edhe të ke fundit qka është jashtë planetit tonë, letë mbetet jashtë. Po njerëzit e pasun janë egoist, shumica prej tyne, dhe me ndojnë që është me shku ata për veti atje. Ta është me ndojnë për shumën mas disa miliona vite, me ndojnë që edhe toka ka më shkatru. E ta është këta që e njerëzit e pasër, si për shamëll njerëzit me pasunik shto, kanë me bo në hapsir, kanë me bo disa... Nuk është paraja, asgjë, ka mu shkatru krejtësia. Kanë me ndërtu që me shku me jetu dikon tjetër, si në moment që shkatruhet to, kanë na kërkojmë me jetu dikon tjetër. E kuptoj misionin egoist që disa e kanë. Bezër që ke kështë i Amazonit, vështë si ka posë parët, ka më ri me të vërgjën që ka qenë ajo kapsula, ka më ri me shku në hapsir, vështë ka posë, në më thonë, të hola mira materiale, e tash me që shukon luks në kotë maherët me flituru me aeroplan, tash po fliturën gjithë kush. Tash me mrena disa viteve, njëjtë atë gjë ka me qenë edhe me ultimet hapsirë, me pas ultime komerciale, që këme mujtë me shku në Mars. Me pa, po. Ok, pse jo, për me pa, gjithësin, është në regu. Ama qërë e vlera, na jemi një specie, si qenje njërzore, jemi të kryumë që na jena është dëherë kurjazë. Dojna me di qa ka, dojna me studiu, dojna e kini pas që ta është teleskopi ma gjigant James Webb që po zbulan planetet të reja, galaktika, ka shku dete... Ska fund, nuk ka fund gjithësia, kështu që... Ska fund, që që na... Me shpenzu pare, tu e shkatru botën tonë, nuk më mdo këtë e logikshme, që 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 që